Ndërhyrja në perrojnë e Lushnjës ka përmirësuar ndjeshëm jetën e banorëve të zonës, ndonë se puna nuk ka mbaruar, banorët shëtitin për gjatë rrugës asfaltuar, ndërsa pohojnë ndryshimin e zonës që deri dje ishte lënë ares. Ka qenë me kalama, me shkurë, pastrim, me regullim, edhe pepëm dhe që kanë mbjellur, do bëhet një gjelbërim shumë mirë, ne jemi shumë të kënaqur. Është një investim kolosal, tu po të shikoje. Gjithë ato mbetorina ishte për të ardhur keq. Përveç pastrimit të ujrave të perrojit, në fazën e parë është bërë asfaltimi i rrugës, mbjedhja pembe dhe ndërtimi i trotuareve. Kryetaria e Bashkisë së Lushnjës, Eriselda Sefa, shprehet se është kërkuar tjetër fond, investimin nga Fondi Shqiptar i Zhvillimit për ta vazhduar projektin. Po vazhdohet me pjesën fundore të projekt pastrimi dhe më pas betonizimi i skarpateve, ndërkohë që gjatë muajit mars do të vazhdohet me mbjelljen e hapësirave të gjelbra dhe siç e keni parë këto ditë, po vendoset edhe ura e këmbësorve. Pas shpronësimeve të pronarëve, aty ku preku gjurma e investimit, në fazën tjetër është menduar të bashkohet rruga me liçenin e Kasharaj. Ne duam të kthejmë në një atraksion turistik dhe bashkarisht me vazhdimin e shëtitoreve dhe sistemimin deri në rezervuar, bashkia do të ndërhyjë paralelisht edhe për krijimin e hapësirave shlosën. Investimin e perrojit në qytetin e Lushnjës ka nisur 2 vite më parë. Ai është një projekt ambicioz për bashkinë e këtij qyteti, që synon ta shndrojë atë nga një zonë moçalore dhe të pajetueshme në një ambient të gjelbëruar në funksion të komunitetit.